Përshëndetje, Eli. Përshëndetje. Si je? Mirëseardhët. O duar art. Faleminderit. Na ke kënaqur syt në këto ditë të bukura të festivalit folklorik kombëtar. Faleminderit, unë përpos kësaj që thet, ju falenderoj që juve keni bërë një punë kaq të mirë për Gjirokastrën edhe për mua. Eli, në fakt kemi një kohë të gjatë që merremi me punimin e kostumeve tradicionale të krainave të ndryshme, apo jo? Që prej kur kanë filluar përgatitjet e para për të krijuar? Përgatitjet ne filluam emocionalisht që kur qeveria e dha lajmin e bukur dhe të bujshëm për ne që festivali folklorik do mbahet këtë vit. Dhe kjo ishte si të thuash do bëj Sanremo në Gjirokastër. Me të njëjtën emocion masat, ne kemi pritur, po sepse kishte një mungesë 8-vjeçare, kjo jo për fajt askujt, po për të gjitha ato ngjarje të pakëndshme që ndodhin. E vërtet. Mblodhën grupet e punës pas këtyre njoftimeve, gjithse kujt u ndanë detyrat, kush do merrej me grupet e këngëve, kush do merrej me grupet e valleve, kush do merrej me grupet e kostumeve. Një nga ato pjesë më ra edhe mua. Bukur. Intensivisht, unë kam filluar të punoj që në janar, sepse duhet dhe puna përgatitore, që është pak më herët, jo gjetja e materialit, sigurimi i tyre, më the të thash, edhe kemi punuar që nga janari, deri tani intensivisht. Në mënyrë intensive. Jemi në momentet e fundit të përgatitjeve, domthonë për gjën e fundit për festivalin. Çfarë jemi duke përgatitur aktualisht? Kjo është një veshje vajzash për natën e fundit në Kala. Përmetit. Përmetit. Çfarë karakterizon veshjen përmetare tradicionale? Bardhësia. Kjo është veshje vajzash dhe ajo që karakterizon është bardhësia, elementit bazë edhe motivi me ngjyrën e kuqe. Motivi me ngjyrën e kuqe. Çdo veshje ka historikun e vet apo jo? Çdo veshje ka karakteristikat historikun, domethënien bërjen dhe zhbërjen e saj. Mund të duken në pamje të parë të gjitha njësoj, mirë po ndryshojnë, si të themi, nga fshati në fshat kanë pak nga cmim më tepër ose më pak që bën dallueshmërinë, ndryshe nga veshja e qytetit. Cilën ke të preferuar tënden? Unë jam shumë fanatike dhe kam Gjirokastrën të preferuar. Patjetër qytetit. Me Gjirokastrën, përveç se jam vajzë gjirokastrite, me veshjen e Gjirokastrës kam një lidhje shpirtërore. Mamaja time ka qenë deputuese në festivalet folklorike që në 63-shën deri në 88-ën. Mungesa e saj mua më bën të jem shumë herë më e lidhur dhe më përgjegjëse për këtë gjë. Gjirokastrën kam. Absolutisht, mbetet një dashuri. Gjirokastrën. Megjithatë, tham që ndryshojnë veshjet e qytetit, po më thoje pak më parë nga ato të fshatit, edhe midis fshatrave ka ndryshime. Nëse kemi fshatra që janë afër Gjirokastrës, do me thënë, gjithmonë fshatra që janë afër qendrave të mëdha, kanë pothuajse elementë ngjashëm, materiale të ngjashme. Unë duhet të them kështu, për nga madhështia, qëndron veshja e nusës së lungjërisë me veshjen e nusës së Gjirokastrës. Megjithse ajo është një krahin. Pastaj këto fshatrat e tjera kanë përdorur shumë ngjyra përpos fijes së arit. Ne tani kemi një imitim sepse kushtet tona ekonomike nuk janë atë nivel. Është e vështirë të ruhet tradicionalja, qoftë edhe për sa i përket materialit të punuar? Është e vështirë, po mund të them që ne kemi arritur në 90% të sigurimit të materialit. Kur them 90%, 90% të stofrave, të kambrikve, se shumë pak zonja kemi që tani mund të punojnë në linin në Tezja. Ku qëndron vështirësia? Çfarë mungese kemi që është bashkëpunimi që ne kemi me artizanë të tjerë të rrethëve, si artizanët e Kuksit, të Krumës, të Krujës, të Shkodrës. Edhe bëjmë këto shkëmbimet. Mua më duhet pëlhura lino, e siguroj nga ato që punojnë në Tezja, kuptohet, po ato nuk japin dot volum, ashtu siç mund t'i japi një makinë industriale. Mirë po, edhe në varsit të kërkesave që mund të ketë, edhe materiali që ndronë, se të gjitha janë që shtje budgjetës, nuk duhet të harojmë këtë gjë. Absolutisht, mbi bazë të financës ndërtohen. Cila është një nga veshjet me vështirësi më të madhe të procesit të punës që të duhet për ta realizuar? Është koha e gjatë që të merë një veshje, jo vështirësia, sepse teknika është po e njëjtë. Po e njëjtë. Është koha e gjatë, nëse veshja është një veshje me volumë,
një veshje e gjatë, që ka shumë figuracione, që ka shumë... Këtë do të veçonim, për shumë, të cilës krahin, që është një nga veshjet më e bolshme... Shiko, unë do veçoja të gjirokastrës dhe të lungjëris, por nuk duhet të harojmë edhe veshjen e nusës së dropullit. Mm-hmm. Ajo ka një shkëlqim maramëndës, po ka një punë pa funësisht. Qëfar e veçon? Qëfar karakteristika është ka? E bardha që ndronë të ka jo veshje. E bardha dhe... Klasim për një veshje nuseje? Nuseje. Që ndrojmë tek... Edhe shkëlqimi që ajo mbartë në të punuarin e saj, sepse është të punuar e gjitha me temina dhe me ruzat vogla. Bukur. Eli, në fakt, ka qënë një punë e gjatë që është bërë për të krijuar këto kostume të krajinave të ndryshme, por sa krajina janë përfajsuar me kostume tuaja? Për sa krajina keni punuar? Unë kam punuar për qytetin Gjirokastër, kam punuar kostum të komplet kostum, po kam punuar edhe element të kostumeve, pasi një pjesë kanë patur dhe ju kam munguar pjesë të tjera. Kam punuar për një grup të ri që ngjitet për herë të parë në skenë festivali që i përket një krajine, është Kolonja, kam punuar për të Pelenën, për Përmetin, si që thash, po edhe për krahinat të tjera, Zhulati, Fushbardhar, kanë bërë edhe veshjet plota, po edhe element për të plotësuar veshjet e tyre që kanë pasur. Ke qenë vetme gjatë saj kohë në procesin e krijimit, ndërtimit? Kjo ishte një periudhë e ngjeshur dhe unë nuk mund të them që se i bie që të jetë një argjiro e dytë, që nuk jam, por kam një mini grup shumë simpatik. Jam unë, kam një dezinjator, kam edhe një roba qepse. Që edhe mund t'i përmendim absolutisht, sepse është një punë e palosur që shihet. Unë jam falënderuese për ta, sepse dhe ata janë përshtatur orareve të mia të gjata, për të qenë korrekt me dorëzimin dhe me realizimin e këtyre punëve. Sa orë ju janë dashur të qëndroni në atelier, por unë do t'a quaja punëtori. Punëtori unike, kështu kanë qëndur në këtë. Këtu fillohet puna në orën 8 në mëngjes dhe mbaron mbase në 9, mbase në 10, edhe pak më shumë të darkës. Edhe pak më shumë. Cili ka qenë kostumi i parë që kostumi i parë që unë kam bërë është kostumi i vllajit tim. Ah. Ai do merrte pjesë në një grup. Ka qenë një ditë të shënuar apo? Jo. Ai do merrte pjesë në një grup polifonik në një turne në Poloni. Po përpos kërkesave të tjera, një nga kërkesat ishte sigurimi i kostumit. Në atë periudhë nuk ishte në shitje, nuk ishte në pazar, po bëhet fjalë për para 20 viteve, pak më shumë. Unë i bie relativisht 25 vite që unë është bëra i kostumi, që ishte Chelsea i kthesës time. Atje mora, atje nisi rrugtimi për kostumin. Për të qënë edhe 25 vitet e tjera me radhë më vonë, që besoj se du të vazhdojmë, apo jo? Tani ti lutem i Zotit të na japi shëndetin, por kjo punë nuk bëhet vetëm me Elin, kjo punë duhet të ketë të rinjë. Unë e thash edhe një herë tjetër, pak ditë më përpara, ne nuk jemi njerëz që dikush na hodhi këtu nga një hapësir bosh, gjetën një vënd bosh edhe vënd ca njerëz. Ne jemi një kom me histori, jemi një kom me tradit. Pjesë e historisë është edhe kostumografia shqiptare. Këtë duhet ta përqafojnë të rinjt. Unë e kam thënë, do ta them, nuk lodhem, nuk e kam fare për mendje madhësi, as për egoizëm. Ja ofroj mësimin falas. Vetëm tradita të vazhdoj. Historia jonë të vazhdoj. Ne jemi një vend me histori. Si janë kërkesat e shqiptarve? Përpos këtyre rasteve, eventeve kulturore, a ka kërkesa porosi? Unë, nëse lejohet, por nuk lejohet, të hapë blokun tim të shënimeve ku mbaj porosit, janë të shumë shqiptarët brënda dhe më të shumë të janë ata jashtë që duan ose kostumin të plot, ose element të kostumit, kuptohet për festat e tyre familjare, po edhe për këto bashkësit shqiptare që janë në përvëndet ku ata jetojnë edhe punojnë. Kanë interes, mirë po, e bukura është se vit pas vitin ndërgjegjësohen dhe thonë, po si ka qënë originali, po si do ma bësh të kuq me shqipojnë, ka dhe nga ta që kërkojnë një jelek të kuq me shqipojnë, po aji, u them, është një simbol kombëtar, nuk është një element i kostumit kombëtar. Kanë edukuar durimin për të dëgjuar në bazë të njohurive të mia, duke ju referuar edhe elementëve të kostumografisë që ne kemi në muzeun etnografik, gjë për të
për të cilin vitin e kaluar unë mora me restaurimin në objekteve muzeale, pasi kam dy certifikata ndërkombëtare për restaurim tekstili muzeal. Dhe më mirë se atje ne nuk kemi ku të tregojmë të vërtetën e kostumit dhe originalitetin e kostumit. Pastaj kemi edhe literaturë që ajo qarkullon nga do. Mirë po, nuk duhet i përmbajemi atyre fotografive dhe veshjeve që qarkullojnë në internet. Thotë, kërkesat më të larta janë nga ata shqiptarë të cilët jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë. Ata duan të kenë një gjë original, një gjë fanatike. E kuptoj. Ta theme pak fjalë. Ndoshta është edhe kjo pjesa e largësisë që... Shiko, pjesa e largësisë, pjesa e krenarisë, po dhe pjesa e ambicies midis njëri tjetrit që kjo është punuar kështu se dashur pa dashur, duke thënë unë gjithë këto, mësojnë edhe pak histori nga është marr. Patjetër që po. Nga është marr, pse është marr. Kur vjen fjala që duan të bëjnë një fustanell, po e marrim kështu se kjo ka një histori shumë të bukur. Jo histori, po kjo është e vërtetuar se është dokumentuar. Unë i referohem një pjesë të paraqitjes së fanolit në, më fal, të konicës në tryezën në mbledhjen e konsujve të Ballkanit, kur do diskutohej ndarja e territoreve, gjë që nuk u bë atje. Nga konsulli britanik ju kërkua që konica të paraqitej me kostumin tradicional shqiptar, pa përcaktuar të Korçës apo të Gjirokastrës, dhe do hynte në një moment kur të gjithë të ftuarit e tjerë të ishin të pranishëm në atë tryezë. Kjo ishte një kërkesë jashtë protokollit të veshjes. Çuditërisht ose enkas nga i zoti shtëpis, ju ishte rezervuar konicës vendi për të ullur në krah të konsulit grek, dhe ai hyri si nusja në momentet e fundit që të gjithë kthejnë kokën. Greku nuk hezitoi, edhe tha, o zotria nga Shqipëria pas ka veshur fustanellën shqiptare. Unë nuk e them dot se cila është origjina e fustanellës, sepse është, e shohim në Ballkan kudo të veshur, kjo ju takon specialistëve për ta thënë dhe për ta studiuar, po britaniku i ktheu përgjigjen, i tha kjo është një veshje shqiptare, ju e keni marrë dhe keni kthyer në një veshje të përçmuar femrash, sepse ata e kanë mini fund, po themi. Në fund të gjithës kësaj, mbaron, shqiptarët e kanë marrë nga keltët, apo keltët nga shqiptarët. Po unë duhet të them edhe një gjë, se duke qenë kaq e vite dhe më është dashur të dëgjoje, të shikoje, edhe të kërkoje, në të gjitha zbulimet, në zbulimet arkeologjike që janë bërë, të paktën përgjatë luginës së Drinos, janë gjetur bocete të vogla me shkuish me fustanell. Dhe tani më lashtë se Iliria apo ato ndërtime arkeologjike, unë nuk e besoj se... Nuk ka fakte të tjera. Fakte të tjera për të vërtetuar që fustanella mund të jetë një veshje shqiptare. Shqiptare. Eli, në fakt, sa po hyra, e gjëja që më ra në sy ishte që juve ishi duke shëndisur, një pamje mrekullueshme, tradicionale, por jam shumë kurioze çfarë ishi duke punuar. Kjo është një kapele, element i kapele, ose pjesë e kapeles së nusës Gjirokastrite. Dhe kjo është pjesa e tabanit, themi ne, pjesës sipër. Po, pjesa sipër. Përveç kësaj, kjo ka dhe elementet e tjerë. Punohet në një copë shumë cilësore, që është një kadif gjerman. Unë të thashtë, ne tani mundohemi dhe ti... sigurojmë për të... sigurojmë materialin e përshtatshëm. Kjo pjesa tjetër lartë është që mua më ndihmon për të ruajtur modelin e për të qëndisur pak më lehtë. Më lehtë. Po si funksionon procesi i parë i punës, cili është? Procesi parë i punës është hedhja e modelit. Është hedhja e modelit. Fiksimi i kësaj gjës. Me. Modeli ndërkohë, modeli është i marrë nga ajo që ne kemi tek Muzeu Etnografik. Ka diametrin që ajo ka aty, ka lartësinë që ajo ka aty, ka distancat midis njëra tjetrës nga kapelja që është. Masat janë origjinale, masat janë origjinale materialit. Nëse unë këtë e kam një porosi, e vetmja gjë që ndryshoj nga ajo që kam të etnografiku është perimetri kokës së gjithë secilit. Së gjithë secilit. Tani kjo është e punuar me fije ari dhe kjo është e punuar me temina dhe kjo tjetra quhet tirtil. Tirtil. Po. Dhe ne e marrim në këtë formë kështu, pastaj e copëzojmë për të në me gjatësi relative siç mua më duhet për të bukur. Për të bërë kapelën. Elida Zhulati, ky është emri juaj i plot, se Eli ndryshe e kostumeve ju njohin në Gjirokastër dhe ma merr mendja edhe më tej, apo jo? Në fakt, shoqet e mia më thonë që Elida po emri artit e Eli, e thonë kështu si këto. Po patjetër emër arti. Eli më njohin në Gjirokastër. Absolutisht.
Eli u njohin në Gjirokastër. E dashur, unë të falenderoj në emër të shumë, sepse realisht jeni një duar art, jo sepse punon vetëm me fjari, po jeni duar art sepse keni plot 25 vite që trashëgoni këto kostume popullore tradicionale të trevave dhe të krainave të ndryshme të Shqipërisë. Dhe për më tepër, në një profesion apo zanat, si do ta quanim? Zanat do më pëlqente. Zanat do t'ju pëlqente. Në një zanat i cili nuk është i shpeshtë, siç e thate edhe ju pak më parë. Kështu që do t'i ftonim edhe brezat e rinj, absolutisht, sepse është diçka që duhet të trashëguar kjo gjë. Unë nuk duhet të përsëris veten, po me gjithë dëshirën, me gjithë dëshirën, nuk e di sa fort duhet ta them, të vinë ta mësojnë. Mua nuk më detyrohen gjë, për veten e tyre të marrin zanat. Ne do të mbyllim bashkë të puntate dashur, bashkë me Eli, ne jemi këtu në orët e fundit të përgatitjes për kostumet, ishte për Përmetin, apo jo? Në orët e fundit përgatitjes për kostumin e zonës Përmetit. Kështu që e dashur, unë të uroj punë të mbarë, të shkëputëm pak. Faleminderit, faleminderit për kohën tuaj, faleminderit që na jepni mundësinë ne të themi ato çfarë duhet të themi, se tek e fundit mund të më pyesësh hëse punon për lekët tua. Jo, nuk është vetëm ajo. Është punë e cila pa pasion nuk do të bëjë ndryshe për kaq vite me radhë. Nuk është njëri dhe i vetmi nga qëllimet të fitimit. Kështu që të uroj që këto duartë të tua të arta të jenë të palodhshme edhe ndër vite me radhë më pas. Shumë faleminderit dhe unë uroj shumë sukses. Punë të mbarë. Gjithashtu.